Teksa ora 16:00 shënon në afatin e fundit për dorëzimin e kërkesave për të regjistruar në zgjedhjet e 4 gushtit në Himar, deri në mesdit, burimen nga KQZ bëjnë me dije se një kërkesë të tillë e kanë dorëzuar vetëm 7 parti. Sipas po të njëjtave burime, partitë që kanë dorëzuar një kërkesë të tillë janë Partia Socialiste e Shqipërisë, Partia e Lirisë, Partia Republikane, Partia Demokristiane, Partia Balli Kombëtar, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit PBDNJ dhe Fryma e Re Demokratike. Ndërkohë ajo që bie në sy është mungesa e një kërkese nga Partia Demokratike, e cila tashmë drejtohet nga ish kryeministri Sali Berisha, nga arresti i shtëpisë. Burimin nga kjo forcë politike i thon Top News se edhe ata do të dorëzojnë një kërkesë për regjistrim brenda afateve të përcaktuara. Zgjedhjet në Himar vijnë pas humbjes së mandatit të Fredi Belerit, i cili nuk arriti të betohej kurrë si kryebashkiak, pasi u dënuan nga GJKO për korrupsion zgjedhor. Ky i fundit është shprehur se çështjen do e ndjek në gjykatat ndërkombëtare. Majoranca si kandidat ka zgjedhur Vangel Tavon, i cili do të përballet me Petro Gjikurian nga opozita.